Një shpërthim I fuqishëm ka ndodhur sot në Pejë, ku një person ka humbur jetën pas një shpërthimi të një cisterne që ndodhte në një pompë të derivateve. Telegrafi ka mësuar se viktimën, 45 vjeç, dyshohet se ishte një mjeshtër I cili edhe kishte shkuar për të rregulluar problemin që ishte në pompën e derivateve. Zëtën si prokurist themelore të Pejës, Shkodra Nikçi, më herët konfirmoi se rasti ka ndodhur mëngjesin e sotëm. Një person ka humbur jetën si pasojë e shpërtimit. Në vendin e ngjarjes janë zjarr fiksit, krye prokurori, policia dhe të gjitha organet kompetente, tha ai. Ndryshe, rruga Pejë Detaje është bllokuar për çarkullim deri në përfundimin e procedurave nga policia, e cila po qëndron të rrethi I njohur si juka e vetë dhe pas ekzaminimit do të lirohet çarkullimi.